Shqiptarët, vetëm botox njohim ne. Fut botox, fut ta, taka 7 metra. Shi si janë vesh të zonja, gjithë mulume janë. Ke qef me i pa. Shqiptarët pilli për jashtë, ju vraftë zoti, baxhellat. Të mulume kanë të deri ke komët. S'ka kurva këtu. O sa i mirë kjo, o, të hëngë shakajnë. U bona si fire. U bona si fire. Po hëngsha pinin, të hëngsha kajnë. Për zotin. No. Po këta janë të mirë. Po janë të mirë, mo janë të mirë. janë të mirë. O zot. Kam turp me kam turp, kam turp, nuk e ish dot turpin. Po më foli një çun mu, unë i flas. Po më foli një çun, unë i flas. Po po nuk më foli njeri, unë nuk, nuk i flas dot. Kam turp. Do të me pa shumë tutit, kap në shumë tut për të shifsha, rob. Kap më në shumë tut këtu, qi rob. Na një me karrocë, na invalid, na i budalla. Sa ato vdesin ma kollaj. Kap më në shumë tut, mërë të dhjesh sharracën. O, zot. Turp kam për zotin, mos më shikoni kështu se jam budallaqe në TikTok. E di sa turp kam. Ja, u çu kjo, të hong shakaren. اسمح لي عاد مو جالس كيف حالك؟ طيب O, sa i mirë. كيف امورك طيب عساك بخير اي والله كيف حالك بطل؟ لله. هذا بن غصن Ha, të hong shabole, kur flisni arabisht ju. بخير كيف حالك طيب الله يسلمك ما شاء الله اي والله الله بخير تسلم صوتي ابدا مشي Enjoni qa gjuhë e bukur. من احسن الديار والله. Congrats. ما نروح انا نغيبها ونروح نرجع لها مره ثانيه الله يحييك يسلمك Ato janë venalize, më e disa miliona euro kanë banka. Fal dirham. كيف حالك؟ طيب انت بخير Do jetë çuni vetë me babën, apo bo me pa mu, kjo super kurv, thot. Me më sjell mu shtëpi ky më vrau. Më theri. Më theri. Që e kam me babën edhe me mamën, më duket sa i mirë është, mërë zot na fal. Sa i mirë është gjithë këtë çun. Mos të rafin use si puna ime, o zot. Po disa thjesht janë, me vinë me sandale, me, me këtë të bardhur, me i palë sandale, a thu si kur s'kan brek mbyll. Me i pa janë milionera. Ua, kjo me çanta Cartier, o, po po folim, folim me karit. Ua, me çanta Cartier. Foli me karit se s'të bje mo. Dy çanta Cartier. O, zot. Mu hapëm syt, no. A do ta shikoni se nuk po rrej. Bëjmë sikur shohim view-n. Ka dy çanta Cartier moe. Shife. E shef kë? Ato dy të kuqet janë Cartier. U, plaku. Hajde më tu më të shif sharop. Shikoni çantat? Ato dy të kuqet janë Cartier. O, zot. Oh, wait, wait, I want a video. Yes, madam, sure. Wait, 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 wait. Uh, uh, uh. Now you need to do a video for me. Wait one second. I do like this. Yeah, habibi. But also me, I want a video. Wait. Uh, oh, also this. No, the girl. Call the girl, please. Më fale. Kam një sekond se erdhi video. Oh, I love so much. Do më hedhi çokoladën. Ah, të keqen e lalit. Uh, you can do a video like this? Uh, 05, huh? Wait. Me and him. Wow. Thank you. Mashallah. Mashallah. Hodhi çokoladën sipër. Bane i foto i kur se ka pagujt 10 euro të akullorën, shif sharop. Boj me i foto me të vraftë zoti. Lekët e gifterave. Lekët e dashnorave. Shikoni atë gocën sa e bukur, shikoni. Ja kurvat shqiptare me pidh për jashtë. Ke qef me i pa arabët. Hajde. Shifni arabët, shifni. T'i hani mutin arabëve. Oj buçet e vogla. Oj buçet e Shqipërisë që ngelën me pidh për jashtë. Lan nomu, i qa kullore. Kurvë, jo, lali, unë jam e mbulume nga koka deri ke koma. Ah, mashallah. Uh, sa e mirë do jetë kjo akullorja. Mama mia, ma ka bo zoti rrisk. Allah, Allah, uh, Allah. Ça do më nga jeta? Ça do më nga jeta? Du vetëm atë plakun me Cartier, hajde më këtu më shembi i qenit. Hajde më këtu. Kanë frikë me mu afru. Kanë ftyrën e egër. Si i qaj meme. Kanë ftyrën e egër. Dukem si milioner. Lot. Qa është kjo pana kështu pa sheqer më lal? O lali s'pas ka sheqer kjo zemra. Ue, gjithë kjo pana pa sheqer. Tani e dhinë sportin. E, gjunin e gjotë paguj, paguj drekën e darkën. Gjunin e gjotë... Po se bon pa sheqer? Se bon pa sheqer? Mos e qive rop. Mos e qive kurva tani. Kjo pana nuk më çmend kjo pana. Sa e idhët më vlla. È amaro, tutto amaro, tutto amaro. È tutto amaro. Janë dietë për naj, kanë dietë. Ta pyesja Karen. Sa është i idhët? Dhe s'ka sheqer.